Prokuroria e Gostivarit në Maqedoninë së bashku me policinë povjojnë hetimet për të zbardhur ngjarjen që çoi në helmimin e 60 nxënësve dhe mësuesve të shkollës së mesme ekonomike në këtë qytet. Ata pretendojnë se u helmuan një ditë më parë nga një gaz i hedhur në ambientet e shkollës së tyre. Kreu i komunës së Gostivarit Nevzat Beta e shenjë ngjarjen si të qëllimshme dhe me skenar të pastër etnik. Po sigurisht ai që ka bërë është qëllim keq, e ka bërë në ndrimin kur në mësim ose në procesin edukativ arsimor. Ngjarja e rënd ka sjellë dhe reagimin e kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski, i cili së bashku me ministren e brendshme Jan Kulovska vizituan nxënësit e plagosur. Unë për këtë rast kam mendimin tim personal, por nuk do të doja ta them për sa kohë institucionet kompetente, para se gjithash Ministria e Punëve të Brendshme dhe ekipi mjekësor të dalin me një version zyrtar. Ne po bëjmë atë që na takon. Ekipet mjekësore ishin në gatishmëri të plot për të ardhur në ndihmë nxënësve dhe mësuesve. Sipas mjekëve, pjesa më e madhe të paraqiturave në spital kanë marrë mjekim dhe më pas janë larguar për në banesat e tyre, ndërsa do të pritet rezultati analizave të Institutit Mjekësisë Ligjore për të zbuluar se cili ka qenë shkaku i helmimit të 60 personave. Mediat në Maqedoni theksojnë se në shkollën e mesme ekonomike në Gostivar mësojnë rreth 600 nxënës në dy turne. Turni i parë janë maqedonasit, ndërsa turni i dytë shqiptarët. Ngjarja shënuar dje rreth orës 15 në kohën kur ka nisur turni i dytë i mësimit.